Praktikat e qëndrueshme në destinacionet smart dhe menaxhimi i eventeve, si dhe mikpritja smart, janë temat e 2 trajnimeve që janë duke u zhvilluar për gjatë 2 ditëve në Universitetin Fanoli të Korçës, me lektor 2 pedagog të Fakultetit të Turizmit në Sloveni. Trajnimet janë duke u kryer në bashkëpunim me një fondacion që operon në fushën e turizmit, i cili është partner i Universitetit të Korçës prej 14 vitesh. Destinacione turistike të qëndrueshme dhe menaxhimi i këtyre destinacioneve dhe seminari i cili do të zhvillohet nesër ka të bëjë me mikpritjen smart, kështu që përfitimet do të jenë pikërisht në funksion të këtyre temave që do të trajtojnë profesorët e nderuar. Në kuadër të ndërkombëtarizimit ne do të vazhdojmë bashkëpunimin me fondacionin. Ky bashkëpunim ka qenë qysh prej 14 vitesh. Ata kanë dhënë kontributin e tyre dhe me ndërtimin e një kabineti, i cili ishte një kabinet që ka ndihmuar studimet e mëtejshme në fushën e turizmit, dhe tani do të vazhdojmë me një bashkëpunim tjetër që Gjelastin ta lançoj, ku në ambientet e Fakultetit të Ekonomisë do të ngrihet laboratori i turizmit. Trajnime të tilla janë mjaft të vlefshme jo vetëm për studentët e degës marketing turizëm, por edhe për bizneset që operojnë në fushën e turizmit, për të njohur me praktikat më të reja dhe mënyrat për zhvillimin e qëndrueshëm të këtij sektori.